Wolf. I put that down. I put it to right instead of the other name. Flo, I'm going to interrupt you, mate. I need someone called Walter. Media car. guy. In the car. In the car, that's right. That's my fucking name. I just did it. When he goes, yeah. I'll tell you. Are you Walter? Yeah. Right, I need you. Tahmini more. Zita. A bë më në mo të ishtime. They're asking, can we get them onto Shtimle? Onto Të ishtime më në mo, ba. I don't. I'm not. It'd be Walter. I don't know. I don't know. Që po rrenë, shka do bane nuk e di. E pse nuk po rrenë në shtëpi? Nuk e të. Jemi të kena këtu. Më na që të ishtime vetëm mija mos na thotë. Ja vëtër, ja zdek, ja zdam, sprejnë të apo. If try to make one of them to tell a little bit. So I have a few words. Kanë dy edhe Allah, na jena më shef mas shtëpisë. Edhe kanë anë që aty në shtri. They were hiding? Yeah. Yeah. Edhe janë himi këtia në bërë. Edhe kanë gjunë në bërtunin. Yeah. Edhe janë dalë, kanë të një. Janë himi ana. Edhe janë himi ana, i kanë të gjyre prezuare, edhe e kanë thonë, Yeah. shka ko këtu familje me fëmijë, do dolin se i masakrojnë. Sprejna me thika. Yeah. So they chased out all the women. Se janë largu ata na prej 10 të bollit të të në të për shembull që na ne të në prej në ujë bërë. Se gjyshin me flu maroshin të që për fëmija i vogël 6 mush kojke. Dhe në 4 ka shumë, 5 e gjysmë. So this started 5 in the morning. Ne na ko 7 familje, më na ka zonë burrat me qimë masakru. Edhe u kon dekje për një rrë I lost it. Yeah. I was talking about your dad and I lost it and I had to cut it. I was like, Jim, How many? they caught, they caught everyone. I'm like, Me burra, me kunate, me kunate. A ke buk me antar familje? Ja, ja antarë të familjes i kanë gjithën për të. Yeah. Were the women and children picked up and collected, gathered? Në ma shpirë neva ka pasë, fëmija në 6 mush. Ti ku 4 vjetë, kjo sot këtë e ku po kështosi. Ku gjunë di kemë nga ata lartë. Sa herë që që këtë përpjetë të teki. Që u tot këtu gjuhë përpjetë, kjo tot këtë ku po kështosi. Se mo këta kanë kojt, kanë kutu kojt, disa dhe në më zonë kanë kitë. Se na qështoj na kohë mas shtëpia, ata janë kohë përpara. Klevret këtë që këtë fëmija na kanë apo shtëpi më kohë mas ato. Ma na shtëpi. How many children does she have? Për ta duhet, unë i kam dy, kjo i ka 5, dy i kam për zaj, ka qu. E unë dy që sa dhe janë të më. Sa dhe janë të më të sa tre janë të këto, dy i kam për zaj. Sa sa janë pas pas, ha? Aja, aja, po, dy i kam për zaj. Which age? Unë një vajzë dhe një qikë mas 20 vjetë i ka. Moshë kanë? Për moshë, kjo 6 vjetë i ka, kjo 4 vjetë. Year and the boy has 4 years. A mund ta më të Po, kumrije Bilalin. I think we should be able to bring children and stuff in the car. Gordy, Yeah. how long should I give you, you know? I don't have any idea because I got here after it all started and I didn't have the sense that I should go trotting in. Yeah, probably not. Yeah. So are we getting all these people? Do we have room for them in the I don't know. several vehicles? Yeah. No, I know. I don't know what about the other press vehicles. Well, let's hope that that have they. any room. I think Phil's gonna, or Bernard's gonna take a couple people. Good. Should get most of them anyway. Yeah, well, the more the better. Yeah, especially the children. Exactly. Shumë, vetëm ka zonë, ka zonë, shumë nuk kupton më tash. No, është e tutje. I think they're sending out the ones that children. Duket më mirë. Le ta shohin se po bojnë. Nuk ka rrima. Që, që tash kjo, i ka tregon. Okay, but we have to, we can't move anyway, but ask them if they wanna sit down. They can. Jo, vështirë shumë. They're afraid. They're afraid of going in there? Yeah. Oh. Hadi hadi. Hadi, hadi ayağına in. He. Hadi ablacığım. Get them all inside? Ja, me ty. Hadi hadi. Ko për mua. E di më aty aty. Yeah, but I'm going to talk to them first. I don't know what. Aty nuk në një Ai më kanë me nek, të lënë ta. Këta këtu. Po kush tu gjen? Po gjen. Ma që kjo s'po shka se nuk pas që me shtin dhej. O, e lumta boti, për ju një ketjen tonë vllazni. Zoti, vle, ishte.